arrestuar, para njerit në është arrestuar. Komandante të profesë njerit, kapitën Roqë. Good morning, Welcome. Thank you very much. Land Forces Commander, Deputy Chief of Mission. Can you cross at the back of the outstand? Yeah. Switch. Clear. Help us faster! Land Forces Commander, Deputy Chief of Mission. Se që duhen përdyrët për kryer CQB-n. Kërkesë po me 5 vijë kur janë dyrë të drurë shumë të trasha, kërkesë në përdyrë drurë për prejën e menteshave. Ne jemi në një familje. We are one family. Tomi të përbashkët dhe kjo është familja e NATO-s. We are one common family, it's the NATO family. Dhe ne punojm së bashku dhe ndajm të njëjtat vlera. We work together, we share the same values. Dhe trupat tonë janë në Afganistan. Our forces are in Afghanistan, like your colleagues are in Afghanistan. Dhe ne së bashku me ju dhe me gjithë partnerët jemi për të fitu, për të hezit bon për para. Ne kemi punu së bashku me ambasadën, rasti konkret me zëvendësambasadorin, dhe me ambasadorin, dhe me shtabin e përgjithshëm të ushtrisë britanike. Pa ne punojmë së bashku që këto marrëdhënie të forcojmë akoma më shumë. I hope this will continue into the future. It really is the jewel in the crown of our bilateral cooperation.